Ferat matoiti kaçen ninga atakim kasvir zembit. Ferat matoiti. Ky kaqen një njeri i gjatë, me flokë kaqurel, i zi në fytyrë si Sezak. I zi në shpirt. Dhe pikërisht atë më ka thënë gruaja time në atë moment. Kërkoj leje që t'i afrohesha unë, ata e lejuan që t'unë t'afrohesha. Ajo më pushtoi, ndaj një rullur në karike më pushtoi për në bel, se unë isha më këmbë, dhe nuk deshte më lëshonte. Dhe vetëm kaqë më tha, si je me shëndet, i thash mirë. Po ti i thash, unë tha nuk jam mirë. Atër i thash, si ishë puna? E shikon, tha, atë të zi unë atje? Po, i thash e shok. A ju tha, eshte me shpirtin më të zi se fytyrën. A ju më ka rraur muar se kur tisha kafshë. Kam lindur në nëndorë të vitit 1934 në Korçë, rrjedh nga një familje zanaçinj, si që qenë atere zanaçinjtë në Korçë, babaj tim ka qenë roba qepës. Edhe unë kam qenë, kam vazhduar shkollën si fëmi, kam mbaruar gjimnazin në Korçë, dhe pastaj me kishin babaj tim u përzje fillimisht me këtë lëvizjen patriotike, lëvizjen për shlirimin e Shqipëris, mua i përkraur si duke t'indimuar nga e kaluar e babajt, mua akordua një bursë për në Poloni, të vazhdojnja studimet. Dhe vërtet atje vajta, vazhdova studimet për geologi. Dhe jam këthyër në Shqipëri në vitin 1955. Me dojë mos që punova, fillova të punonja me kënaqësi, me të shirë, për të ndjerë atë kënaqësin e ushtrimit profesionit, të një profesionit që fillimisht më pëlqeu shumë. Dhe vazhdova të punonja. Mirë po, gjatë kohës që isha si student në Poloni, u njojta me një grua, me ndërmjetësin e ambasadorit tonë në Varshavë, u martova me të. Dhe filluam të jetonim në Shqipëri, ajo punonte si laborante në fabrikë në Birës, ndërsa unë punonja në minierën Bore Drenovë në Korçë. Me gruan patëm dy fëmijë, ishim një nga familjet të privilegjuara, si të them, të ndimoheshim nga sistemi në të kohë, sepse akoma ishte Shqipëria antare e bashkësisë të kampit socialist, si që ishin të gjitha demokracitë e lindjes në të kohë, dhe vazhdonim, punonim dhe ishim të kënaqur me të ardhurat që kisha unë dhe me të ardhurat që merte gruaja, jetonim mirë. Me gruan patëm dy fëmijë, një vajzë dhe një djalë. Me ndryshimin politik që ndodhi në vitin 60-61, të gjitha partitë, të gjitha shtetet ishë socialiste, u quajtën revizioniste, ndryshojnë politika, dhe qeveria tonë, partia që ishte atëre me në kryet kriminelit e Shqipërisë, ndryshuan politikën e tyre dhe u munduan të mbrojnë vetën e tyre, jo vendin, jo njerëzit, jo Shqipërinë. Që atëre filloi kalvari i tërë vuajtjeve në familjen tonë. Unë nuk dinja gjë, po ishim përgatitur në organet
në organet përkatëse të degëve të brendshme, bëhesh një propagandë jo e pakët për të ndjekur ose për të dëbuar nga vendion gratë e huaja, sidomos gratë e huaja, po dhe ata që kishin mbaruar shkolla jashtë vendit, filluan përndjekjet e tyre dhe filluan përsekutimet e tyre. Dhe një nga ato familje isha dhe unë. U quajt që gruaja ime ishte agjente e polakëve, po jo vetëm e polakëve, po e kampit të ashtu quajtur socialist, që më vonë u quajt revizionist, dhe ajo ishte agjente dhe unë do e mos si i rekrutuar, apo si njeri që punonja në ndimë për agjente që kisha në shpi. Dhe u quajt agjente, kur ajo në Shqipëri ka erdhur në moshën 19 vjeçare. Dhe u quajt majore, me gradë majore, në moshën 19 vjeçare. Do me thënë, ajo sa mbaroi gjimnazin, bëri një kurs 2 vjeçar për laborante, dhe ka që ishte arsimi i saj. Si që kuptojmë të gjithë, do me thënë që kjo është një absurditet, është një marrëzi, mirë po ishte një nevojë e politikës të asaj partije në atë kohë, që këta njerëz të persekutuashin. Më 29 nëndorë mbusha 34 vjeç, më 7 dhjetor jam arrestuar. Më 7 dhjetor të? Të vitit 68. Po, jam arrestuar në minierë, në zyrën e drejtorit të minierës. Më lajmëroj korjerja, ishte një grua, më tha të kërkon drejtorit, isha duke ngrënë në ngjesë. E lash më njëzin për ngrën, me që më kërkon drejtorin, nuk e dinja se që pëndofte, dhe vajta në zyrën e drejtorit. Ati e shikoj një 3-4 veta, të gjithë njënja, ishin punoj një stëdegës brendshme, dhe sa po hyra, pësova një të shtyrë nga njeri nga të punojësit e degës brendshme, e më shtyrë në tutit. Unë shikoj të tërë ishin më këmbë, edhe drejtori më këmbë, e shikoj drejtori më sy, drejtori më ludhi supët, i shkaj të nuk e di unë që po mdofë, do më dhe në këtë punë, në këtë punë. Ne imër të popullit je arrestu. Dale mo që po bëhe, si ishku, qërë, përse mo jam arrestuar? A që e tim ne atë punë. Më odhën më bunë ekurat në duar, më morën atë palton nga zyra ku e kisha lenë, më odhën kështu krave, edhe më nëzuar më futën atë gazin e famshëm të degës brendshme, edhe më quen në degën e brendshme në biruca të degës brendshme. Ishte 7 dhjetor, ishte të borë, dhe në biruce kam yrë, kur ajo biruce kishte një dritare nga obori, që shifte gjysmën e apsirës, se gjysma ishte e betonuar, dera ishte e pambyllur mirë, dhe ati kam dënjur dhe në këtë gjendje kam bërë të usinë, e cila më torturoj për afërsisht 11 muaj. 11 muaj e të usinë? 11 muaj e të usinë. A kujtoni emra kushka qënë e të usinë juaj? Po. E të usinë im në Korçë ka qënë Odhise Porodini, një nga Gjirokastra. Nuk e di sa e vërtetë është, po kam dëgjuar që Odhise Porodini kishte denancuar thjatin dhe i cili vdiq në kalan e Gjirokastrës, në burgun e kalas të Gjirokastrës. Merë me mend se shpar me shpar njerës kishim të benim ne. Aktakuza ishte fillimisht agitacion dhe propagandë kontra pushtetit popullor, dhe më vonë, dhe më vonë, e tusi për qudinë time, për habinë time, që mbeta vërtet shumë i habitu, më tha të shtitha supën, lengun e mbaruan të shikojmë fejlat. Dhe që nga e moment, filluan të më tregonin, të më kërkonin, sa isha futur unë në punët e problemet e agenturës,
që si mas ty rekrua e ime ishte agjente, dhe unë i rekrutuar për saj, se qëfar kisha bërë unë në dëm të interesave të kombit dhe të Shqipëris, dhe të partis tyre. Ishte për mua vërtet një habi e madhe, një çudi e madhe, si ka mundësi të më akuzojnë mua për gjëra të tilla. Unë fillimin e etusis e kam bërë në Korçë, se në Korçë më kanë arrestuar, pastaj më transferuan në Tiranë. Atje në Tiranë e hoqën si etus Odise Porodinin, më thanë për shkaqes shëndetësore, nuk e di si ka qenë puna, dhe më mori Koçë Josifi, një nga kolonja, një kolonjan, dhe ai fillimisht më trajtoi mirë, gjoja si patriot, gjoja si nga Korça që jemi kështu, dhe u mundua domethënë që të nxirrte në një gjep e meje, duke të shfrytëzuar këtë që jemi patriotë dhe ja duam të mirën njëri tjetrit. Mirë po, unë si që thash edhe më përpara, nuk isha në gjendje të thesha atyre gjëra që si kisha kryer, gjëra si kisha menduar në njerë, gjëra që nuk isha i Zotit të abenja një gjëtilë, dhe nuk mund të pranoja gjëra të pa qenë. Muajt e fundit, se kjo punë vazhdoj, si që thash që në fillim të dhjetorit, gjerë nga gushti i vitit pasardhës, atëre filluan torturat. Filluan torturat psikologjike, filluan dhe torturat fizike. E para e punës ishte që më lindin pangren. E dyta, nuk më lindin të flitja natë. Më thëriste e tusi dhe vinë më qoni në zyrën e etusis, pa qenë etusi në zyrë fare. Vetëm për të më kërjuar shqetsimin, për të mos më lenë të qetsohem që të fletë. Në Tiranë që shë vërteta, birucat ishin në krasim me Korçën shumë më të mira. Ambienti ishte me i mathë dhe birucat ishin me një dritare të vogël, po me dysheme. Edhe arriu puna gjera tje sa unë u dobësova në atë gjendje sa nuk qëndrojnë do të më kemë. Edhe njëherë kur ju luta me që më këshin dërguar lekë familje, se më vinin në Tiranë për të më takuar, mi për gjatë etusis nuk të lehojshin takime. Dhe më linin në i lekë. Këto lekë shkonin në logarin time të burgut. Dhe i kërkova atyre që më njoftoj etusi, më tha familja të ka dërguar të ka lënë të kaqë lekë. Atyre këto lekë më tha mund t'i përdorësh, në dyqan, po duke porositur gjera misil të polici, po këto pagueshin nga logaria ime. Dhe kërkova një herë një gjusë më kile vaj. Për të mendova me që krip kisha, edhe me një dhe një qik vaj që ta një qik buk me vaj, se e shikoj një vete në më thënë që po të dopsojsh në një shumë shpejt edhe nuk po qëndrojnë dhe të më kemë. Ma pranuan kërkesën për të më sjellë vaj, ju dhash atë tasë, një tasë plastik që kisha, dhe në të vend të vaj të ushqimorë më kanë sjellë vaj për motorë. Ari u gjendja gjera tje sa unë binja pandjenja në Birucë dhe nuk e dinja ku isha. Vetëm kur ngrihesha që vinja të disi në vete, ndjenja një dhimbje në këto tulle prapa, si duket më këshin bërë në një gjithperë në një gjepër të më sjellë në vete. Dhe kështu në këtë gjendje, më quen dheri në gjyqë. Ka qenë 15 dyti gushtit të 69-ës. Të 69-ës, bashkë me gruan tim. Edhe gruan e arrestuan? Po, e arrestuan dhe gruan. Kur arrestuan gruan? Gruan e kanë arrestuar në fillim të shkurtit 69-ës. Afërsisht 3 muaj mbas josh? Afërsisht 3 muaj mbas meja. Fëmijit deshin t'i qonin në jetimore. Babaj ngulli këmbë dhe u përpoj shumë, luftoj shumë, u lutë shumë në të gjitha zyrat Kuvajti, që t'i rritë të vetë fëmijit. Dhe ata e bënë një që, dhe bënë një lëshim të tilë. Që mosh kishin? Ja lanë fëmijit dhe i rriti babaj ti. Fëmijit kishin 9 vjeqë, 10 vjeqë. Mbetëm të dy pa prindër? Mbetëm të dy pa prindër, që duheshe të rriteshin, të visheshin, të ushqeshin, të shkonin në shkollë.
dhe babai tim u detyrua të punonte rrobagjepës fshehurazi, se atëre nuk lejohej të punonje privat. Aktakuza ishte agjente e sigurimit polak, por nëpërmjet sigurimit polak dhe sigurimit të kampit revizionist. Cilit ishin dëshmitarët? Dëshmitarë për këtë akuzë nuk patë. Nuk patë? Jo. Dëshmitarë patë vetëm për agitacionin dhe propagandë. Po, patë. Bëjmë. Ke emra në kujtesë? Po, kam. Kush janë? Ka qenë një Xhevdet Dervishi nga Mborja. Ka qenë një Vanjush Raci i cili punonte në një zyrë me mua. Ka qenë dhe për fat të keq një polake tjetër që banonte në Korçë. Ishte martuar me një shqiptar dhe ajo, po sot banon në Tiranë. Ka banuar Tiranë gjerkot e fundit, tash jo, aktualisht nuk e di çfarë bëhet me të. Dhe të gjithë kanë thënë që unë kam qenë i parkënaqur nga pushteti popullor dhe flisnja kundër tij. Kaq ishte? Kaq ishte dëshmia e tyre. Më për këtë akuzën tjetër, më ka akuzuar vetëm prokurori, etusi edhe prokurori. Prokurori ishte Pandi Konomi, një korçak. Banonte të kote fundit, banonte në Durrës. Të shi nuk e di që është jeton, asë jeton, më nuk e di. Dhe ishte interesante momenti i fundit i gjyqit, i cili vazhdoj, filloj të henë dhe përfundoj të premte. Një javë gjyqë. Një javë gjyqë? Po. Një javë gjyqë dhe në fund prokurori lexoi akt akuzën dhe ju drejtua trupit gjykuës. Klanthi... Koçi? Koçi. Ka qenë gjyqtari im. Klanthi Koçi. Dhe ju drejtua prokurori trupit gjykuës dhe i tha, shokë gjyqtarë, kini parasysh që kini të bëni me një armik të betuar, sepse edhe krimet që ka kryer nuk ka pranuar, nuk i ka pranuar. Prandaj duhet kini parasysh që është një armik i vendosur dhe i pandrejshur. Dhe si përfundim, dënimi ishte me vdekje. Vendimi gjykatës? Vendimi gjykatës ishte vendimi i kolegjit i gjykatës lartë. Dhe ishte me vdekje. Pa të drejtë apeli. Për juve? Për mua, ndërsa gruaja ime u dënua 25 vjetë. Por dua t'ju them që në gjyq, kur kam takuar gruan time, ajo ishte e transformuar e tërë. Ajo ishte e sëmurë. Gjatë kohës që ka qenë në etusi, atë e kanë shmendur me narkotikë. Dhe ajo ishte e shmendur dhe në atë gjendje e sodhë dhe në gjyqë. Ajo kishte veshur si për një fustan të cilin e mbante në dimër, e kishin veshur në gusht në Tiranë, dhe me këpucë me qafë. Ishte me të vërtet e transformuar fare, e çkatruar. Ndjenja e parë ka qenë në etusi. Në etusi ishte një regull që përpara se të shkonje në gjyqë, përpara se të përpiloj akuza përfundimtare, të bënin një takim me të gjithë pjestarët ati të ashtu gjëtur grupë. Me të gjithë, me të cilët, si mas tyre ke bashkëpunuar, ke bërë veprimtarit armiqësore, tjera, tjera. Dhe mua një takim të tjilë më bënë edhe me gruan, si që më bënë takim edhe me të tjere, që kishim në grupë me të cilin jemi dënuar. Kur yra në zyrë se gruan e gjitha kore e këshin thirë më përpara, gruja ishte ullur në një karige. Në atë karige të betonuar që mua mi lithnin duart prapa dhe më rifnin aq sa u deshi qepi. Ferat Matohiti ka qenë një nga ata që më ka thyrë dhëmbët.
Ferat Matoiti. Ky ka qenë një njeri i gjatë, me flokë ka qurel, i zi në fytyrë, si Zezak. I zi në shpirt. Dhe pikërisht atëm ka thënë gruaja time në atë moment. Kërkoj leje që të më t'i afrohesha unë, ata e lejuan që t'u në t'afrohesha. Ajo më pushtoi, ndë një rullur në karike më pushtoi për në bedë, se unë isha më këmbë, dhe nuk deshë të më lëshonte. Dhe vetëm ka që më tha, si je me shëndet, i thash mirë. Po ti i thash, unë tha nuk jam mirë. Atër i thash, si ish puna, e shikon tha atë të zihun atje, po i thash e shok. Aju tha eshte me shpirtin më të zise fytyrën. Aju më ka raur muar se kur tisha kash. Dhe e dinja dhe më thënë cila ishte gjendje e gruzë. Kur e pashtë edhe në gjyqë, në atë gjendje, u të merova, nuk isha qatë bëjnë. Nga t'jam banja. Edhe jam gritur, edhe i thash, më shirë jo për ne, që jemi akoma me shëndet, po më shirë për ata që i keni së morë. Kjo e mundezi gjakrat atyre, zëtërinjive të trupit gjukus, dhe mendoj që kjo fjallë, edhe sjedhja e gruas, e cila protestonte duke përplasur këmbët në gjyqë, kur lexonte prokurori akt akuzën, dhe ajo e përplasur e këmbëve ishte mohimi i asaj akt akuzë, dhe deshteshte që kjo s'ishte vërtet, pa ajo s'ishte në gjendje të fliste. Kjo, them, i detyroi ata që të marrin dhe masën më ekstreme të ndënojnë mua me vdekje. Më pas me i lidhen duart prapa, më shoqëruan me dy policë, më futën në autoburg dhe më çuan në Biruc, pasi përfundoi gjyqi. Atje më kanë lidhur edhe këmbët, dhe këmbët dhe duart mi zgjistin vetëm kur anja, ose kur shkonje, kur ishte orari të shkon në banjë. Dhe atje më kanë lenë të flinja, edhe kur flinja me duart lidhur, edhe me këmbët lidhur. Dhe kështu kam vazhduar 19 ditë. Të drejtën për të ankuar ose për të kërkuar mëshirë, falje, për të më falur jetën, nuk e kisha me unë. Po kjo kërkesë u bë kryesisht, do me thënë e bën gjykata bashkë me hetusinë, si pas ligjeve që qenë atërë në fuqë. Dhe kjo kërkesë i qoheshe kuvendit popullorë. Presidiumi kuvendit popullor ishte e që e vendoste e pastaj, të pushkatohesha unë ose të më falesh e jetë. Dhe për fatin tim, të keq mund të them, për fatin tim të keq, ma falen jetë. Presidiumi kuvendit popullor vendosi që të më fale tjeta me qenë se isha një birë punëtori, i cili ishte aktivizuar dhe kishë punuar për çlirimin e Shqipërisë, dhe unë isha i studiuar nga partia dhe nuk isha në një familje reakcionare apo tjera tjera. Ku t'jo se si e motivuan, ata një gjithë tim, ma falen jetën. Por, ma lanë të një mirë me 25 dhe më kanë dërguar në spaq të mirë ditës ku punova në minierë, po thuaj se tërkohë. Sa vjetë bërë në spaq bashkë? Ati në spaq bashkë me jetusinë bëra 17 vjetë. Unë kam qenë në minier, kam punuar edhe në jetën e lirë, këtu në mbore të Renovë, edhe kur vajta në spash, e pash dhe atje minierë. Po ndryshimi ishte jashtë zakonisht i madhë. Në minierën e spashit, ku punonin të burgosurit, atje nuk ishte minierë. Ose më mirë të them, atje njerëzit nuk logariteshin si krijesa njerëzore, po logariteshin si mjete pune, vetëm për të prodhuar atë mineral që atyre e quani të nevojshëm, të domosdoshëm për të punuar fabrikat e tjera, mëbet. Atje nuk logariteshin njeriu si njeri, atje logariteshin njeriu i barabartë me një lopatë, me një karfë.
dhe policët ishin të urdhëruar, apo ishin, apo kështu e ndjenin, nuk e di. Po kur ndodhte në aksident dhe vdiste njëri burgosën, ata gëzoheshin, të regonin gëzim, të regonin mjashur, dhe theshin, ha, punë e madhe, më pak, mbetim një armik më pak. Dhe këto aksidente ishin jo pak. Po, kujtoj, ka qenë një djalë shkodran, një djalë i shkëlqyer, e kam njohur atë, e kanë hedhur në furnel të mineralit, se furnelet ishin punime vertikale, që përdoreshin për si bunker që i dheshin mineralit, edhe mereshin mineralin nga poshtë, me vagonë. E hozën atje dhe e hozën mineralin për sipër. Dhe pastaj, kër e kanë nxjerë, e kanë nxjerë copa copë. Ndryshe nuk e nxjerën dhëtë. Ose punoj, më kujtojt një vrasje, një vrasje, jo aksident, po vrasje, ka qenë një djalë, i mërzitur ndoshta nga jeta, i mërzitur nga vuajtjet, i mërzitur nga hallet familjare që i krijoheshin, se nuk ishte vetëm kjo që njerëzit arrestoheshin dhe vuanin dënimin në përburgje. Po dënimi, po kaq i madh ishte edhe për familjarët e tyre. Dhe ky djalë ka përxjell rrethimin e parë, dhe i lutesh erojës që ta qëllonte. Po i lutesh erojës ta qëllonte. Dhe kaloi vajti në rrethimin e dytë, atje eroja e qëlloi, pa drejtësisht. Sepse rregulli e deshte që të kalonte rrethimin e parë, të kalonte të dytin, atëre eroja e qëllonte. E ky u qëllua do më thënë para kohë. U duk qartë që ky ishte i mërzitur, ishte bërë jeta e padurushme dhe desh të vdiste, desh të më mirë të vdiste sa të jeton të me. A, kanë ardhur të afërm tuaj që takoj në spaq? Po. Kështë me ta kur vinin që takoj? Me ta kur vinin, ishte vuajtje e madhe për ta, sepse të vinje nga Korça, gjenë në Shëmpar, gjenë në spaq të mirditës, nuk të mjafton të një ditë. Edhe gjithmonë vinin një natë gjerë në Tiranë, nga Tirana pasaj kapin në makinë të rastit që vinin deri në Spaqë. Po shumë merë vinin deri në Shëmpalë. Nga Shëmpalë deri në Spaqë ishë edhe 8 km. Nga Shëmpalë në Spaqë vinin makinat, vinin shpesh makina për të marë mineralin, qoftë bakrin, qoftë piritin, se kjo minjera to prodhonte, edhe bakrin dhe piritin. Shoferat nuk i mërnin familjet tona për t'i sjellë në kamp, sepse ishin familjet e armiqve. Nuk e benin këte shoferat me dëshirën e tyre, po ishin të detyruar t'a benin gjithë t'ilë. Prindrit të kanë sjellë fëmijët atë jenë burgë? Po, mi kanë sjellë. Sepse takimet e mija kanë qenë gjithmonë, jo vetëm të shkurtra, po në prezencën mbikëqyrje të reptë të policit. Dhe fëmijët, me gjithë që qanin, me gjithë që deshin të takonin baban, me gjithë deshin të shkonin më tepër, deshin të përqafonin këtë mundësi se kishin, sepse në ndanin ekurat e portës. Gruan time e quan në qytetin Stalin. Dhe në vitin 71 më kanë marë mua nga Spaqi dhe më kanë sjellë në Tiranë. Nuk e di se si që puna, nuk di një asgjë. Atëherë kërkova takim me kryetarin e, me drejtorin e burgut. Dhe i thash përse kam ardhur. Më tha, ti tha s'ke punë me mua, ke punë tha me tjerë njerës, ata do të thëresin kur ta mendojnë që e shkoha me përshtatshëm. Edhe gjën tjetër që i kërkova komandantit të më takoj me gruan. Mundësisht të më takoj me gruan. Më premtoj, Banush Gogja ka qenë kryetari, drejtori burgut në Tiranë atë kohë, dhe më premtoj që do më takoj me gruan. Basin dhe janë 2-3 ditësh më thiri. Edhe më njoftoi që gruaja
është këtu, ne i thamë që të takonte, dhe ajo refuzoi. Unë atëre i kam thënë komandantit, në të moment i thash, zoti komandant, gënjeshtra është shumë e trash, unë nuk e gëftita dhëtë. Më nxori me të bërtitura, me super përgjigjen që i dhash, edhe nuk u takova me mete. Më bas një dy javësh, më kanë thirur për të parë. Më kanë thirur dy vetë. Nuk i njënja, nuk jam në gjendje të themë do të asë emrat e tyre, si kësha parë në njerë, dhe më kërkuan që të riktu me durim, të mos mërzitem, se unë jam njeri u i tyre, se unë jam një klasa punëtore, se nuk ka pëse të mërzitem, nuk ka arsye pëse të mërzitem e pëse dhe shumë. Ata do kryojnë ca dokumentët, është që mua të më ullin dënimin e të mbejnë në një tyre. Që aty e kuptova që diçka po luhet, diçka e keqe po luhet, dhe me të vërtet, ashtu ishte, ata deshin, kishin qëllimin që të krijonin dokumentat atillë, që unë akuzonja gruan time, që ishte agjente, dhe ajo gabimisht u dënua me 25 vjetë, se ajo duesh e vërarë fare. Dhe unë ju thash atyre, unë nuk kam pranuar këto gjëra, dhe unë nuk e di që gruaja ime këtu ka qenë agjente, dhe ase kam ditur dhe ase pranoj dot, në asë një mënyrë që të ketë qenë atillë, dhe nuk më thirën me mba se e panë që edhe për gruan nuk kishte se si ta akuzonin me mëtej. Kishte ndodhër një diçka tjetër. Qeveria Polake kishte blokuar vaporin tonë në portin e saj kur kishte vajtur vaporin në Poloni. Dhe kishte kërkuar nga qeveria shqiptare që të saktësohet puna e qytetarës tyre, ka qenë apo s'ka qenë agjente, dhe ata deshin dokumentat që zotronte, që kishte deputetarët, deshin ata deshin që e dënuat që si agjente, bravo i qoftë, mirë për që dënuat, ne na duhen dokumentat e shi agjente, ku ka qenë agjente, ku ka qenë, ta dënojmë dhe ne. Për ndryshe, vaporin do tjetë atje i blokuar gjenë se të sëqarohet kjo qeshti. Mua më thirën që të kryoheshin vërtet këto dokumenta që unë akuzonja në kërmëndime, dhe nga ana tjetër, këta bënë një gjyqë për kërmëndime. Ja hoqën të gjitha akuzat e tjera, dhe i lanë vetëm nenin agitacionit dhe propagandës. Dhe me qëtë pështeta si të uaj, dënoheshe, një dherin tre vjetë agitacionit dhe propaganda, ndërsa për shtetat si shqiptarë ishte tre dherin dhjetë vjetë dhe me vdekje për agitacionit dhe propaganda, atëre e dënuar tre vjetë dhe i falën dënimin e mbetur dhe ka dalë mas dy viteve e gjysmë burgu, me gjithë e tërsinë. Dhe e kanë quar nga burgu në aerodrom, e kanë quar me barelë, sepse nuk ishte e zonjët që të ikte më kërë. Ishte në atë gjendje që këtyre kishë mundësi të uftiste të uvejlesh në dorë. E quen me barele, deri në avion, me barele kanë spritur në Varshavë nga avioni dhe kanë quen në spital. Unë kur vajta prerë të parë në Poloni dhe e takova dhe e pashë në që gjendje ishte, vajta dhe takova mjekun një grua mjeke që trajtonte gjatë gjithë kohës gruan tim. Dhe ajo më ka thënë, shprejmisht, ke për shumë mirë që ke erdhë të pyesësh, grua jote është e sëmurë dhe nuk korrigjohet me, për arsye se e kanë detyruar të përdorë lëndë narkotike në sasirat të mëdhaja, për ta detyruar që të flasë ato gjera, të përsërit ato gjera që i kanë kërkuar ata, dhe sasia e madhe lëndëve narkotike nuk është asimiluar nga organizmi
dhe kjo sasi e tepërt ka dëmtuar truri. Me qenë se është edhe dëmtuar truri, neve nuk ndryjmë dot. E ardhmja tha është kjo, që ajo do hyjë në një krizë të pa ndrejshme, të pa kthyshme, dhe deri sa të mbarojë, kështu do vazhdojë. Dhe ashtu vërtet vazhdojë. Ajo vdiq pikërisht në këtë gjendje në spital. Fëmijët e mi, pa dëshirën e tyre, pa vullnetin e tyre, pa dinin e tyre, janë regjistruar këtu si qytetarë. Dhe kanë punuar, kanë vazhduar shkollën, kanë mbaruar gjimnazet, mëtej si janë lejuar të vazhdojnë shkollën. Dhe djali ka bërë punët më të rëndomta dhe me paga më të ulta që ishin në të kohë. Ndërsa vajza ju kanë dhenë të drejtën të punoj vetëm si roba qepse. Dhe ashtu kanë punuar fëmijët gjërësa ndodhën ndryshimet në vitin 1991. Unë jam liruar në vitin 1985. Do më thënë, që nga 68-a dheri në 85. 17 vjetë burg. Po. Mbas ndryshimeve që janë bërë në Ministrinë e Brendshme, mbas tëre të lue vrasjeve dhe pastrimeve që u bërë atëre nga... Sistemi i kohës? Jo nga si nga shokët e tyre. Nga shokët e tyre. Se si duke të ngopën së vrari shqiptarët të tjerë të zakonshëm, si puna jonë, edhe filluan të hanin shokët e tyre. Atëre, na erdhën neve në përkampe dhe kërkuan që t'ju bënim një përshkrim të detajuar që nga dita e arrestimit gjerë në atë ditë që po pyeteshim. Dhe kërkuan që t'ju theshim kush ka qenë hetuesi, kush ka qenë gjyqtari, kush ka qenë dëshmitari, kush ka qenë ky, kush ka qenë ai. Dhe pasi ja u thamë të tëra këto, ai që ishte në fakt, që erdhi na pyeti, ishte në fakt zëvendës ministër në atë kohë i punëve të brendshme, për çuditën time më tha, e kuptoj më nësa që kjo që është bërë, sa është bërë një gabim i madh, është bërë një krim, është bërë i pa drejtë, tjera e tjera, por ne këtë gjoj që ka lojë sa nuk e të bëjmë dot. Ne do bëjmë qmos që juve të ndihmojmë që të liroheni dhe të mbaroni me këto vuajtje tuaj. Këto ishin fjalë që ne po i dëgjonim për herë të parë dhe na dukshin si çudi e madhe. Dhe theshim me të drejtë çfarë ndryshim ka ndodhur këtu. Se neve shumë gjëra dhe si me një veshë të përdem. Qarë kishtë ndodhur? Ata kishin marë udhëzime, vallaha, ishin, nuk ishin me punojnës të sigurimit, po ishin punojnës partijë. Dhe më në fund, si që u liruan dhe të tjerë, në basë këtyre që shkroj të mneqë, ashtu, u liruan dhe ne duke na u falur dënimi në vetë. Në basë i dola nga burgu, isha në dilemë të madhe. Me gjithë që na të takim që bera, kur isha akoma në spaqë, më thanë në qëse do dalësh, do lirohesh, do veshët të punosh atje ku ke punuar, dhe nuk ka të drejta së njerit e o përmendët kaluarën tuaj. Kjo është vendimi i partisë. Dhe unë, kur dola nga burgu, u para qita në degë në brendshme. Pa që qova të fletën e lirimit nga burgu, edhe më thanë, do vesh të punosh në minjerë. Mjë po mërë një me mëndeshti, në të kohë isha, i kësha kaluar 50 vjetët. Dhe 50 vjetë, të vjetë punojnje prapë në minjerë, si punojnja në spaqë, ishte e pa mundur. Nuk e dinja që të bëheshe. Kur kam erdhur në, a shumë, kam pasur një dilemë të madhe. Kam pytur vetën, thash, do vesh të punosh të ashtë në minjerë, të ashtë ti do të njohësh vetën kush ke qenë në të kohë. Si do të presin njerëzit, a ju ke qenë? Edhe për fatin tim të mirë, pas kam qenë njerë i mirë, se më njerëzit më presin shumë mirë.
Djeve ngrotësi. Djeve ngrotësi. Edhe kuadrot më pritën mirë, edhe punëtorët më kanë pritër shumë mirë. Dhe atje vazhdova punova me një detyrë më qikë më të ullët se atere, po ama punova jo si punëtorit ishtë. Punova deri në vitin 92. Atere plotësova kohën e punës, moshën e kësha të kaluar, se neve dilim 50 vjeç në pension në atë kohë me ato ligjet e para, po nuk isha vitet e punës. I plotësova në vitin 92 dhe me të plotësuar kohën vjetërsi në punë, dola në pension. Do të tregoj një moment, në rrugët e Korçës, po pregatitej, filluan lëvizjet, filluan demonstratat, filluan protestat, filluan... Edhe erdhi momenti që do të rëzohi monumenti i Enver Hoxhës. Desha disha shumë qef që në të litarë që do të atërishte këtë monument, vinje dhe unë që këdorën. Me gjithë që i moshuar, pa force, pa shu, po... Desha të vinje dhe unë që këdorën të rëzohja këtë monument, këtë njerigjan, këtë... si persekutorin kryetorin i shqiptarëve. Nuk harita do të. Ishin të rinjë të gjështu, ishin nga ti unë gjeshën të tërë pas atyre, edhe ishte pa mundu i kësa afrojshë. Edhe dola nga vendi ku ishte monumentin, dola këtu për balë, ku ishë komiteti partisë në do trotuaret ati dhe porinja për shikonja. Në momentin që u rëzua monumenti, të tërë bërtitën, të tërë u gëzuan, mua më lëkaluan lotë, më duan lotë. Mi pati ku qëndronja, nuk e kësha verë një dyterin. Edhe ata e ndeshin në të punë. Kur më panë gjuhën, palotonja, më thanë, e më gjallë atë erdi keqët të ra babaj nga froni. Ata nuk e kuptonin me këkshin të benin, e nuk e kuptonin pëse më duat ato lotë. Ato ishin vërtet do lëkëzimi.